analistëve ka hyrë shpreha kjo ha debat. Kjo nuk vlen në fakt vetëm për raste dhe çështje të veçanta, por vlen edhe për emisione të tëra që han debat. Dhe njëri prej këtyre është drejtuar nga stari ynë Voulez Vous. Mbrëma dhe mirë se erdhët në Voulez Vous. Atëre, sonte do të flasim për një temë interesante, e cila na intereson të gjithve, kështu që pa unë burko, me duar trokitje, me ulerima, me fishkëllima, do të ftojnë në studio, të ftojnë në parë për sot, ai është profesor Angeli. Mbrëma, faleminderit. Mirë se erdhe, profesor. Po. Publiku ju do, juve nuk e dëgjuat se sa duar trokitja i për ju. Po, me faleminderit. Duar trokitje, fëshkëllima, profesor, nja 2-3 rana ndë nga fundi, ngrejnja ata aty. Po, dakord, pra, profesor, po. Jeni bërë kaq i dashur për publiku, profesor, jeni bërë pjesë e kronikës roz, profesor. Urdo! Ordial, fillove prap të mandrosh ti mua tash, lëm të lutem të flas për temën që kam ardhur. Po, profesori sot ka ardhur, kujdes, tema për sot, a profesori ka ardhur të na flas për zogjt. Po, kam ardhur të flas se si po bëhet një ndotje ambientit dhe si do të zhduken të gjithë zogjt. Pra profesori, e dëgjuat besoj profesorin, profesori sapo tha që do të zhduken të gjithë zogjt, po. A do të zhduken të gjithë zogjkat? Po. Profesor, publiku është shumë i interesuar. Po zogjkat nga bloku do zhduken, profesor? Ordial, po flas për zogjtë e lagunave, të lutem shumë. Një sekond, profesor, sa po u kujtova që do të ftoje tani në studio, është një ftuar e cila specialiste zogu, le ta ftojmë me duar trokitje dhe ulërima, ajo është Fjolla Morina. Mirëmbrëma, Shqipëri! Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. A don me ta thy, apo don me ma thy? Urdo! Kse tash, fucking a bitch! Urdo! Oh, më fali, por që është prej e ma është bo kronike? E, jeshtë bërë kronike, Fjollës, ullu, Fjolla, ullu. Falimerit. E, profesor, e, jeshtë bërë kronike. Më falë mu duke si majmun. Jo. Fjolla është artiste, profesor, është këngëtare, ndonjëherë kur ka kohë këndon, profesor. Kështu që kujdes. Atëre, çfarë doni ndonjë gjë për të pirë? Po, unë dua pak ujë. Nuk ka ujë. S'ka ujë. Mirë. Jemi pra këtu me përballjen e dy titanëve, të cilët do na flasin për një temë interesante, zogu. Po falë për shpun ka mund titan me ata, jo ka temë tjetër, unë do flasë për një temë tjetër për zogjtë e lagunave, të lutem shumë. Ma vjen keq, pse mërdjal? Profesori sapo e pranoi që nuk ka lidhje me zogun e fjollës, pra ha, interesant, profesor. Më qetësou, profesor, qetësou. Qetësou, çfarë do pish ndonjë gjë? Po pak ujë rrofsh. Nuk ka ujë për ty. Atëre fjolla, zogu? Po. Mirë se erdhe, zogu. Na fol diçka për veten tënde, fjolla. Po, mas pari, unë jam Fjolla Morina, numrimi komës është 37-a, Për heri ka menu që është ma mirë me kanë shenja virgjereshës, se sa me kanë virgjereshë të njëtën, bre! Tre pikat e mjatë forta janë, një, këcimi, dy, recitimi, dhe tre, thyrjen mes! Më falë, po pse fletë si kur kanë ngrëndo një buri kjo? I qokë të ti, profesor! Urdo, po. Fjolla, zogu vogull, qëfar do na flasësht në një gjë për videoklipin të në të ri, Fjolla? Po, unë sa po kam arru një videoklip, sa po e kam përfundu, ku zbulë i gjoksen. E, pra, besoj se e kuptuat edhe juve, pra, Fjolla, përveç se një vajzë interesante, cila dhe këndon do njerë kur ka ko në dush, Fjolla, jo vetëm bën videoklipe, por merë dhe me zbulime, Fjolla. Apo jo, Fjolla? Ma vjen keq, çfarë zbulime, se gjoksin ka zbuluar, se s'ka përnoj zbulim arkeologjik, të lutem shumë.
Se po e mbani me hatër atë? Digjoktu ti, profesor, po, profesor. Po, këtu është një talk show VV. Po. Dakor, kështu është formati. Qetso, profesor, qetso. Çfarë do pini? Do pish të një gjë, profesor? Pa kuj, rrof. Nuk ka uj për ty, profesor. S'ka uj për ty. Atere, Fjolla, jo, një letërim një sekund, profesor. Radhën e ke ti që të flasësh. O, unë, po. Do me thënë mua më thua me ti kurse asaj drejtojsh me ju, po s'ka problem, nese, unë kam marru të them sepse Zogjte lagunave të nartës, karavastas, të presës, po shtuken. E kuptona për skandal. Mjafton, mjafton, pusho, pusho, profesor. Fjolla, Fjolla, Zogu. Na thua ndonjë gjë të bukur, qëfar mendimi ke ti, Fjolla? Po, mas pari, jam duke luftu e Zogjen matë mirë për grejtve, pas i kam zbuluj që josh me ebola, dhe... A e din se, unë kam shqiponjën matë mirë për e krejtve, bre! Po! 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 Moj vajz, po flasin për Zogjtë që fluturojnë, moj vajz. Profesor, profesor! Po, Zogu, qëfar mendimi këtë tjetër? Po, unë ka mendim shumë bukur, që Zogjtë janë të bukur. E, pra, ja, Fjolla, ka një mendim shumë të bukur, që Zogjtë janë të bukur, pra, bë, Fjolla na dëshmoj, që është një vajzë që, jo vetëm ka kohë në njerë që të këndoj, Fjolla, Zogu Vogull, na dëshmoj që është jo vetëm e bukur, por është edhe e zgjuar, pra, Fjolla merë vesh edhe nga specit e Zogjtëve. Edhe unë po them që Zogjtë janë të bukur. Në thuaj diçka tjetër, profesor, në dishe diçka për të pirë, se arova të të pirës. Një birë. Birë nuk ka, profesor, kemi vetëm ujë. Ashtu? Po. E po mirë, unë po iki, pra edhe ty që bëtë të rojë Zogu. Profesor! Profesori! Profesori u largua dhe la skandalin këtu në studio, por ai nuk do të bëhet, nuk do të ketë fatin të bëhet pjesë e performancës që do të na bëj Fjolla këtu në studio. Fjolla, çka ke? Do një gjë për të pirë? Jo, faleminderit, tash do recitoj. Atëherë le t'i sjellim Fjollës për të pirë birr, ujë, çfarë të doj Fjolla. E studio është për ty. Thonë, se kush dhe me kësë mirë, din me bove sa në tjera mirë. Thonë, se kush dhe me këty, shumë se anës din me kry. Thonë, se ti din mirë, shumë mirë me bo. S'po ti, atë ka zdoj zoni, apo? Zvan kur gjo. Okej. A don me ta thy? Apo don me ma thy? S'kemi ko programat. Se tash, fucking a bitch! Në të mirë, miru papqim.